sjellim një material të cilin e ka përgatitur Loriku, që ka të bëj me rreshjet atmosferike. Në fakt, gjatë gjithë kësaj jave do të kemi rreshje atmosferike, të cilat pritet të jenë edhe në javën e ardhshme, por që vlen të ceket një detaj. Dita e sotme ka qenë dita që ka më së shumti shi, që në fakt ka rënë më së shumti shi edhe që do të bie, edhe pse në ditën e vazhdim do të ketë, kjo e sotmja do të jetë ajo që njihet për atë që ka rënë shumë shi. Për detajet e tjera na flet kronika e Lorikut, të cilin ai e ka përgatitur në Institutin Hidrometeorologjik të Kosovës. Përshëndetje. Jam këtu te Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës dhe për këtë natyrisht sikur e ka emrin institucioni e kupton një arsye në artist time. Por më gjithatë do ta specifikoj pak duke ditur që e kemi kuptuar nga dreqet ditën tënde se është moti ajo çfarë neve na ndreq ditën më shumë ti kur ka diell na bën të jemi të buzëqeshur e kur ka shi jo dhe aq. Si do të jemi ne? Si do të jetë disponimi ynë në ditët në vazhdim? Do të kuptojmë në bazë të statistikave që kemi nga moti dhe për këtë do të ketë mundësi të na flasë drejtoresha e Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, zonja Lativi. Zonja Lativi, faleminderit që na pritet sot. Pra, si do të jetë disponimi ynë? Si do të jetë moti kushtimisht? Faleminderit për juve që keni gjetë kohë dhe jeni të interesuar për çështjen e motit të në ditët në vazhdim, në bazë të parashikimeve që ka bo instituti dhe stafi institutit hidrometeorologjik, intenziteti rreshjeve të shiut do të bije, nga data 9 dhe 10, intenziteti i rreshjeve do të jetë më i ulët, ndërsa sot ka qenë ai piku më i lartë i rreshjeve, që do të thotë ka qenë një intenzitet mjaft i lartë i rreshjeve dhe që paraqiti disa probleme në teren, në disa zona ku ka pas edhe vërshime. Sot tani është më mirë në krahasim me paraditën për shembull. Tha që ishte piku i rreshjeve për këtë ditë. Mund të flasim pak më shumë me shifra se sa ka rashi? Po, rreshjet më të larta ka pas në regionin e Dugagjinit, ku peja ka arrit në 78 litër për metër katror, mandej Juniku ka arrit vlerën më të lartë, maksimumin në 92 litër për metër katror, pastaj ka ardhë me 58-56 ka qenë Mitrovica dhe Podujeva, e kështu me radhë. Kemi pas rreshje me intenzitet më të lartë dhe me sasi më të lartë në zonën e Dugagjinit. Në të njëjtën kohë, kjo ka reflektuar edhe me ngritjen e niveleve në lumet, ku lumi Drini në lokacionin Gjonaj ka pas një ngritje prej 1.4 metër nga niveli para se të fillojnë rreshjet, që do të thotë tash ka arrit niveli diku 3.8 metër në Gjonaj, po ashtu ka pas një ngritje edhe në Këpuz, ku ka pas një ndryshim prej 1.4 metër. Ndërsa në lumet e tjerë nuk ka dalim shumë të lartë, është një dalim shumë i vogël i niveleve në krahasim me vlerën që ka qenë para se të fillojnë rreshjet. Pra, zonja Latifi, ju mund të paralajmëroni se cilat vende mund të atakohen nga vërshimet. Praktikisht, a janë të interesuara institucionet të tjera, sidomos ato të nivelit lokal, për të ditur se çfarë do të ngjajë me vendet cilat janë menaxhimin e tyre? Po, ne si institucion jemi viteve të fundit jemi antarësu në një rjet evropian i cili meret me paralajmërimin dhe parashikimin e vërshimeve, gjë që na ka mundësu dhe ne të jemi pjesë e këtyre paralajmërimeve. Nga ky rjet ne marrim mesazhe ose informacione indikative, jo të sakta për vendin tonë, ku na bëjnë të më të vëmendshëm që ne të studiojmë situatën në vend dhe të shohim se si do të jetë gjendja. Në një farë forme, bëjmë një parashikim ose paralajmërim të vërshimeve, mirë po kjo nuk do të thotë që është e mjaftueshme, ka hapësirë për të përmirësu edhe matutje, që të jemi më të sakt në këtë parashikim ose paralajmërim. Dhe për këtë paralajmërim, gjithmonë ne bëjmë përgjegjësi dhe obligim ligjor që të informojmë Agjencionin e Menaxhimit të Emergjencave, normal institucionet e tona në të cilat jemi dhe vartë, mbrenda të cilave dhe funksionojmë, si që është Agjencioni Mbrojtjes Mjedisit të Kosovës dhe Ministria Mjedisit. Pastaj dalim me Agjencionin e Emergjencave njëtën kohë të dy parve i japim informacionin Ministrisë tonë dhe Agjencionit të Menaxhimit Emergjenca, përshkak se ata janë akteret kryesor që duhet të intervenojmë të raste. E qartë. E tha që
do të ketë më pak rreshje, por sikur e thash unë, ne na varet buzëqeshja nga moti, a do të kemi buzëqeshje më shumë ditët në vazhdim? Pra do të ketë diell më shumë. Mbas ndërprerjes së këtyre rreshjeve është parashikuar që temperatura do të vinë. Do të ketë një ulje të temperaturave, jo shumë, po ka një ulje, diku do të shkojnë 14 deri në 17 gradë Celsius. Atëherë, zonja Latifi po propozoj nëse mund të shojmë pak atje prapa institutit ku keni pajisjet, na shpjegoni me pak fjalë, pa penguar në punë, është e mundur kjo gjë? Po, s'ka problem, mundemi aty, mund të inkorporojmë edhe teknikun i cili punon ose meteorologun e institutit dhe që është ma i thirën për këtë punë. Ai do t'ju spjegoj pak ma gjënësisht. Në regull. Atëherë, po shkojmë, vazhdoni të nëndisni të jeni me ne. Do të kuptojmë më shumë se si bëhen matjet dhe se si e kuptojnë zyrtarët e institutit se sa do të ketë rreshje e të tjera informacione që besoj janë në dobi të informimit shikuesve. Zoti Gashi, ju jeni këtu i angazhuar në institut. Çfarë do të na rrëfesh tani? Çfarë do të kuptojmë në këtë moment? Këtu do të thotë gjendemi në poligonin ku do të thotë kemi të vendosur edhe pajisjet meteorologjike, të cilat kryesisht na shërbejnë për të bërë matje meteorologjike. E kryesisht sidomos për ditën e sodit, do të thotë mas tepër mi referohemi shimocit, që neve na shërben do më për matjen e sasisë së rreshjeve në milimetra për metër katror e kështu me radhë. Ta shohim? Ta shkojmë domethënë? Po, patjetër. Kemi shimocin domethënë manual. Këtu e kemi të vendosur. Ky domethënë është shimoci që ne domethënë i bëjmë matjet përmes tij. Ky është domethënë edhe si u imbledhës, që i imbledhës sasit e reshjev dhe i dërgon të kjo hink apo ena që kemi menzurën këtu brenda. Ne pasaj dhe më thoni i marëm dhe i imbledhëm të gjitha sasit e reshjev dhe konsultojmë dhe më për opinionin sësa kemi pas të mos sasit e reshjev për meter katur kështu më ratë. E që sot dhe më thonë pre orës 7 dhere ora 2 dhe më thonë kanë qenë dikun 18.8 liter për meter katur sasit e reshjev. Sa ku gjithë sej, dhe më thonë, prej datës, dhe më thonë, 7 dhe 8, dhe më kanë qenë afërsisht 50 litra për metrë katëror. E qartë, sa herë në ditë, apo vetëm kur bie shi, si është procedura e punës? Procedura e punës, gjithë herë është në bazë dhe ju referohemi edhe në bazë i intensitetit të rreshjeve, kur i intensitetit të rreshjeve, dhe më thonë, është shumë i madhë, atëherë ne jemi të obligun që me ndru këta herë pasere, që mos me u mbush kjo dhe, dhe më thonë, me o derdhë që me mbledhna komplet sasinë e reshjeve dhe pasaj do më thonë me njoftu opinionin se së ka pas do më sasit e reshje brenda, si do mës 24 orësht. Kjo është dhe më ka pajisje që ju është frytëzoni, ka dhe pajisje të tjera? Kemi edhe pajisje të tjera, po i kemi do më thonë dhe shimat të automatik, që merën do më thonë dhe sektori hidrologjies, që dhona do më thonë vinë në mënyrë automatike, do më thonë për mes datalogirët atje në database që kemi të vendusë. Të falenderoj shumë për kohën që e rezervove për ne në këtë moment dhe për një demonstrim se si e bëni punën tuaj të përditshme këtu. Faleminderit shumë edhe për juve. Faleminderit shumë, miq, vazhdoni të jeni me ne edhe me te. Edhe do të sjellim pas pak edhe disa pamje shkurt për të parë se si e shohin zyrtarët këtu në Institutin Hidrometeorologjik, pra lëvizjen e rreve, shiut dhe si arrin ata paracaktojnë se si do të jetë, sa do të ketë rreshje shiu në një hapësirë të caktuar. Pjesë tjetër e punës që bëjnë këtu në Institutin Hidrometeorologjik, por na dhënë detaje se si do të jetë motin ditët në vazhdim, është edhe këtu në zyrë, në kompjuter, sepse këta kanë njësor, kanë matës dhe mënyrat të tjera për të mbledhë dhënat, por për këto do të na shpjegoj drejtoresha, sigur se edhe na premtoj. Drejtoresh, po shohim me gjas duhet të jenë lëvizje treve, çfarë është kjo, është bashkëpunimi ndërkombëtar për cilën na fole? Po, kjo është një argument se ne bashkëpunojmë edhe me institucione ndërkombëtare, të cilat na i kanë dhënë qasjet dhe kanë hap kont për neve që ne të kemi qasjen në databazën e tyre. Në këtë formë ne marrim informacionin më saktë se ku është gjendja, si lëvizin ciklonet në zonën e hapësirën mbi Kosovë, nga shkojnë ato ciklone dhe në këtë formë marrim një orientim se si të nxjerrim një konkluzion për gjendjen në vend.
se çfarë situate do të kemë me vërshime, me parashikimet e motit, konkretisht në këtë rast me sasinë e rreshjeve, që kjo na ndihmon pastaj në studime që bëhet se sa do të kemi gjendje kritike edhe në lumet e Kosovës. Me datën e sotme po më duket për shkak më së shumti është zona e Kosovës është mbuluar apo jo? Po, shihet edhe nga pamja se zona e Kosovës sot ka pas pikun më të lartë, si që thash edhe ma herët, të rreshjeve, e cila dhe ka shkaktu të lashe vende-vende, sidomos në zonën e Dugazhinit. E qartë. Na the që kini mundësi të shini edhe se si rritet niveli i lumenjve, kishtet edhe grafika për të investuar? Instituti Hidrometeorologjik viteve të fundit ka instalu disa stacione automatike, që gjithsejt janë 27 stacione automatike, në fakt janë disa renovim i stacioneve të mahershme dhe një pjesë e tyre janë shtu. Nga këto 27 stacione, 7 prej tyre jemi punojnë në sistem automatike dhe të transferimi i dhënave, kështu që ne vazhdimisht i shohim dhënat dhe transferohen në kohë real në databazën e Institutit Hidrometeorologjik, ku edhe stafi i hidrologjisë shërbehet me këto informacione dhe me këto dhëna që të përgatitet një parashikim ose paralajmërim për vërshimet, për situatën në lumej. Për këtë mund të hapim pamjet nga stacioni drejt për drejt ku mund të shohim edhe grafikonet se si lëvizin gjendja e ujrave në lumejt e Kosovës. Mund të shohim? Po. Këtu kemi një rast, është... Në baza ditore po, është kjo? Kjo për çdo 15 minuta ne kemi mundësi të marrim informacionet për nivellet e lumeve. Do me thënë, është jo në baza ditore, po për çdo gjysore, 15 minuta, gjysore, varsisht që është situata ne mund të hymë drejt për drejt në stacionën nga këtu nga distanca dhe shohim situatën si është në teren. Kjo është vesh një pamje, një rast për lumin Gjonaj, për lumin Drini Bart në lokacionin Gjonaj. Dhe moti për sa ko mund të parashikohet nga ana juaj? 5 ditë të ardhshme, 10 ditë të ardhshme, maksimum, apo më shumë? Maksimum deri në 5 ditë. Instituti nuk parashikon më gjatë, për shkak që mendojmë se kapacitetet janë të kufizume që të shkojmë me një parashikim më afat gjatë, edhe hupim besueshmërinë ose përqindjen e besueshmërisë nëse shkojmë më gjatë për të ruajtur kredibilitetin e institucionit dhe besueshmërinë në informacion, shkojmë vetëm me 5 ditë, parashikim 5 ditor. Deri në fund kësaj javës pra do të jetë kështu, pak a shumë me shi, herë më pak, herë më shumë. Deri në fund javës, javës nuk mund të dim. Deri në fund javës do të kemi një mot jo stabil, me ndryshime, her pas herë me rreshje shiu, do të ketë her pas herë edhe ndërprerje, po kryesisht është mot jo stabil. Për më tutje, mund të hupët saktësia dhe nuk e shoh të arsyeshme me shku më gjatë. E qartë, zënja Letivi, faleminderit shumë që na pritët dhe na dhe për post një parashikimit motit edhe disa të dhëna të tjera që besoj se janë me interes për shikuesit që ta dinë më tepër punën tuaj. Ju uroj shumë suksese. Faleminderit. Faleminderit shumë. Mizëndëruar, vazhdoni të jeni me ne. Ne kohë pas kohë kështu do të sjellim të dhëna edhe nga institucionet e tjera që puna e tyre është me interes për të ditur nga ana e shikuesve tanë.